Përshëndetje miq të mi, përshëndetje dhe këtë të shtunë si çdo shtunë tjetër kemi ardhur në një kuzhinë, pra kemi ardhur në fshatin Mazget të Obiliqit tek Iliriana për të na gatuar Iliriana diçka për neve. Kam menduar të ndaj me ju një pite tradicionale, pite me presh. Çka po na pret, çfarë pite? Me presh, me maz dhe me djath. Minuta për afërsisht e lenë, më pik? Për afërsisht 10 minuta, shumë, 50 minuta. Për 10-15 shpejt? Ushtoj ma shumë e mirë. Sinqerisht, dua të jetoj këtu afër Obiliqit. Pas kanë energjina është fort, është shpejt, sa që diçka që tek ne në Prishtinë e tutje piqet për 30 minuta, këtu për 15. Veç pra, ne takohemi sërish të shtunën, se gati se harrova për ta përmbyllur emisionin nga shpejtësia për ta ngrënë këtë pite kaq të shijshme. Jarë zakonisht e shishme, edhe e butë, edhe e këndshme, faleminderit Iliriana.